Rexhep Çeliku ndahet nga jeta, Meta bën ndryshim në faqen e presidencës. Ka reaguar presidenti Ilir Meta pas ndarjes nga jeta të artistit Rexhep Çeliku. Meta shprej dhërimin për mjeshtrin e madh të cilit jo më larg se 4 ditë më parë, I dha dekoratën nderi I kombit. Mesazhi I Metës, me dhimbje të thellë, mësova lajmin drithërues të ndarjes së parakoshme nga jeta të Rexhep Çelikut, emblemës së valles dhe traditës son kulturore, mjeshtri të madh të skenës së ansamblit ton shtetror, të papërsëritshmit të kërcimit ton popullor, njeriu të fisnik dhe adetar, frymëzimi të spikatur të brezave të artistëve të rinj. I shprengu ushullimet më të sinqerta familjes, njerëzve të ti të dashur dhe kolegve për këtë humbje të madhe dhe të pazvendësueshme. Sa kaq, në faqen zyrtare të presidencës është vendosur në foton e madhe fotografia e Rexhep Çelikut.